Do të ndalimi tani tek dy personazhe. Them dy pavarësisht se në qendër është një 19 vjeçare shumë e veçantë. Mund ta keni hasur nëpër rrjetet sociale, sot rrjetet sociale bëjnë namin edhe mund të jeni krejt padashur me një personazh që ndodhet në anën tjetër të globit. Ajo quhet Eliona, është prekur nga autizmi, nga spektri i autizmit që në moshën le të themi 18 muajshe. Sot do të flasim me babain e saj, me Çlirim Zaimin, babain e Elionës, por që shkurt të gjithë e njohin si Jona. Çlirimin e kemi në lidhje, më falni, në studio. Mirë se erdhët, sepse në lidhje të drejtë për drejtë ndërka që është zonja Ermira, bashkëshortja edhe nëna Jonës, bashkë me Jonën dhe Oltën. Ju përshëndesim. Ju përshëndesim. Faleminderit. E përshëndesim dhe Jonën. Jona, të përshëndesim zemër. E shikon vetë aty në kamerë? Jona bie këtu më do. S'ka që mos e bë. Bravo. Çlirim, ne kemi parë, ne jemi, le të themi, ai publiku dhe edhe ata që na ndjekin në këto momente që shef videot të tuaja. Je shumë i kujdesshëm, më pëlqejnë shumë videot e tuaja. Domethënë, sidomos me Jonën, kam parë që e shetit shumë, lëvizni shumë, po duam të dim pak më shumë për Jonën, edhe të na tregosh pak më shumë për të. Sot ajo është 19 vjeç. Kur filluan shqetësimet e para, problematikat e para që ju vut re që fatikisht re ka vënë ramet pas në Naime. Ajo ka pas për nuk e shpia fëmis, ati ka pas me fjallë fëmi me diagnozat ndryshme. Dhe e kishtë eksperiencë. Kishtë eksperiencë, ne ishim qiftë ri, edhe informacioni për atë 18 vjetës për autizmin, po thuj se ka qenë zero, dhe rrite sociale, këto Google, nuk funksionoshin, ne si përdoshim, nuk e di. Edhe u bëm me rak. Edhe e këtë qumë ke psikiatrik, këto specialistët, për momentin një alan gjelozisë, që me fjallë Jona është gjelozë, pëse ka lindë... Sepse kishtë lindur vajza tjetër, vajza tjetër. E kuptoj. Po që farë ndodhi që u bëtë me rak? Humbi aftësinë e komunikimit? Nuk fente kokën. E thiri, me fjallë patë fillu të thotë disa fjallë si gjithë thmit një vjesë, ma bakë, shu i ndërpreju, si me thikë, kur i thonë mua betit. Hoj që i vëmëndjen nuk ishtë dëshirë losë dhe të bashkëve këbronë dhe e thishim në emër, nuk fente asë kokën, u strukë në umbyllë në botë në vetë. Ta shi, e shumë ke psikiatri, jalam gjelozis, kalun në kohët, kalun nga mosha 3 vjeqa, e s'po, nuk po reflekton të me fjallë për mirë, si të themu. Specialist më specialistit, dhe sa në 3 vjeqe, sa muaj nuk e di, mori diagnosën që është me autizm. Po prapë them drejten, ndoshtë ajo në kanë dimu në si qift, sepse ne nuk e di, nuk ishim koshend që është autizmi. Nuk ishim informacion. Nuk ishim informacion, ishim dim të ri, në atë periudhë kemi pas një market që punonim që nga 5 mjesë me gjithë grunë, deri në 11 darkës, me fjallpesha me madhe i ranë nënës, ajo e mbande vetën e fort, nuk e traspendon dhe ke neve atë që dinte, atë që... Se ajo ishte më koshienta, e dinte shumë mirë se... Ajo kishte më shumë informacion, letemi, ose kupton të më shumë. Po, edhe e kemi kalu më letëshëm. Nuk kemi marat goditjen... Nuk ishte një traumë, fillimisht, për tua. Deri më sot, nëse kemi pa asë problem, asë traumë. Thash, ishte fati jonë që informacionin ndoshta ishte më... Më i pakët. Më i pakët, koha me punë, lindën së një tjerë, përgjësia ndadhë. Këpëton, është me letë, me ndoj unë. Shumitha nuk bëjnë fëmi tjerë, kanë një, dy dhe kanë frikë, bëjnë dytin, sepse me ndojnë që mund të dalë i dytë. Në basë përvojës, më specialist nuk jam, po në basë përvojës dhe thot që nuk ka lidhje. Ne Çlirin duham të kuptojmë një që ka më shumë, duke qënë se nuk ka patur shumë informacion, dhe ndoj njëherë ka edhe paragjykime, pra nga mungesa e mosdijes, nga mosdija, fillon dhe mendon qëfar është, qëfar do të ndodhë, si do të rritet fëmija im. Dhe me dhe në, ishin këto piktuetje të kju si një qiftiri? Sa po të thashe, nuk ishin këto për shkak të punës, për shkak të moshës që ishin të ri, për shkak të mungesës informacionit, për shkak dhe 3-4 fëmijëve tjerë që u bën resht, a kupton, nuk është i kemi nduhet, të them kotë të shumës. E ndimuan situatën ardhje e fëmijëve të tjerë, pra u kryuaj aty një atmosferë shumë e bukur, besoj. Pa tjetër, edhe prindit tjerë sot, edhe specialistës dhe thonë që Jonën e ka ndimu shumë prezenca një familjet madhe, me motra, me vdhezë shumë. Sepse unë ka mendu që Jona nuk po du t'i fuz gjithë smit, mëson më shumë nga ana pamore, se sa nga ana vizuale, pra nga qëfar shen nga të tjerët. Nga shëtitjet, nga motrat, nga to që dëgjon, me fel, nuk më t'i kapit gjitha, po... Sa fëmi keni? 5. Ka dhe vajzat e indjak. I pati me e. Shumë falendesh, më gjithë fjurë, Okej, me këshkon më mirë, Jona, ose kushe ka... Me Oltën është si moshatare, me të dytën. Okej, me të dytën. Me Ledin... Ledit me fjallë e kena imponu dhe neve që dhe rritë qik me rep, se kur ishte në shkollë bënd të detyrat, sa jo të bënd për vetë, dhe po të api u lëngën nuk të pytë më bëse. E qartë.
patat vështirësi në pjesën, pra e kaluam pjesën e parë, por në rritjen e saj, në arsimimin e saj, flasim për një periudhë ku kishte edhe shumë paragjykime, shumë njerëz. Edhe sot ka. Ka dhe sot. Plot, pa fund, në live, në TikTok, në rrugë. Na thuaj një për shkak, çfarë lloj paragjykimesh has? Janë njerëz të cilët nuk kanë informacion, janë njerëz dashakeq, çfarë? Unë mendoj që janë njerëz egoist, njerëz që mendojnë vetëm për privatësinë e vet, për kushtet e veta, i biznesit dhe pra dhe prezencën trotuar publik. E një fëmijë të tillë se në TikTok nuk bëhet fjalë, aty shkruan kalamaj, ka lloj, më thënë ka paragjykime nga më absurde, nga më ndryshme. Po në trotuar. Po flasim publik, në trotuar, në lokal, ke parku. Se njeriu flet dhe me sy, nuk ka nevojë të më thuash me fjalë, unë e kuptoj edhe me sy. Me fjalë, është ideja tash i shif se e ka fëmijën, ky sa mund dal xhiro me jonën për ditë, ai bën as stereotipitë vetë, ai lëviz. Po. Është hiperaktive, merr vrull brapa më shumë 10 metra. Po mund të bëjë lëvizje pa kontrolluara. Pa kontrolluara. Qartë. Me fjalë ato me sy flasin, thon shif se e ka fëmijën, nuk e mban atë në shtëpi tash, po e nxjerr dhe rrugë. Plus i ka pas raste që un kam qenë me jonën para, nusja mrapa, për një shkak që un kam vrapu, kam kap jonën, nusja ka qenë mrapa, kanë gjuhë njerëz duke folë të njëjtat gjëra. Ndihesh keq, reagon? Ndihesh keq, reagon? Nuk reagoj se nuk binde njerëz. Nuk i bin dot. Po tani me që jemi këtu, në fund fundin jemi televizion kombëtar, mund të japim edhe mesazhet, jo thjesht këtu në mënyrë klishe. Do doje ti thoshe të gjithë atyre që të shohin shtrëmbër apo çuditshëm, çfarë doje ti thoshe? Kur ti del me jonë. Un kam një shpreh, kur më thon mu çfarë punon, unë i them punoj duke pa punë mia. Secili të shohë punën e vet, edhe është çdo gjë në rregull. Un dal me vajzën time në trotuar publik, në park publik. Ajo është pjesë e gjithë, është i bardhi, i ziu, i verdhi, një autizëm, down, a kupton, është pjesë e gjithë. Është hapësirë për këtë. Deri në momentin që unë nuk të dëmtoj ty, fizikisht, nuk ke pse të ndjekosh. Ama të vret ai lloj shikimi, me sa kuptova, të vret pak. Po vjen natë, si ka mundësi të them? Si një njeri jam vet. Si ka mundësi ta bëj një grup 50 ditësh, ai është nën. Mbasën nga që s'kan informacion, pra janë ignorantë. Po s'kan lidhë informacionin, dhe në moment që fëmija im të nuk dëmton fizikisht, nuk dëmton asë gjë, që pun këti në qofë se shtërë për shtërë për mu, t'isha rallë ke. Ka përshim pak edhe mirën me Olten? Po. Me që dhe ato të dyja janë bashkë me Jonën, atë. Ka një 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 kush ka zhjith, Iku, Iku Jona? Po, s'ka problem. S'ka problem, se televizion është. Nuk ka problem. Kush ka zgjedhur në fillim që të hap TikTokun? Edhe sa e lumtur është ajo për videot që bëhen TikTok? Ideja e TikTokut specifikisht ka qenë e babit. Ne për para kemi patur 2 vite që kishim hapur një account në Instagram, edhe menaxhonin në anglisht. Do të thonë token që publiku ishte i huaj, për sa kohë që edhe autizmi është më i hapur në shtetet e huaja sesa në Shqipëri. Pastaj un kam qenë vogël faktikisht dhe nuk isha shumë e angazhuar me Instagram, babi kishte më shumë qejf. Edhe për shkak se babi nuk di anglisht, mendoi e para ta hapi TikTokun në shqip, ta menaxhoj vet, ti jeta ai primari, domethënë me pjesën e videove. Pastaj TikTokun në periudhën që hapëm ne ka qenë karantina, domethënë ishte aplikacion shumë i përdorur, edhe tham se jo, po nuk kishonin kur domethënë që mund të kishim kaq shumë mbështetje. Jo, pastaj te kjo live-it e ka për të përditshme, domethënë edhe kur ne nuk futemi e merr telefonin vet, madje edhe ne kur të futeshim në Skype, e do telefonin vertikalisht. Nuk e do të ndështë horizontalisht si në live. Jo, po, shumë sun TikTok live, shu dhe të ashtë ka mendu që do hynë TikTok live. Ah, ka menduar që do hynë të në TikTok. Si reagon Jona? Dhe pse dujet, me që tha dhe Olta, që ideja ishte i jotja TikTokut, pse? Në gjë, në Instagram e pa të fillu anglisht, e fillova shifat e kishë një muaj. Jo, pse dujet, që nësi ka anglisht apo italisht, pse ti dujet të kishë një rjetë social që të dilje me Jonën? Unë du të jemi sinqertë, edhe i dhe Instagramit unë e kam zënë. Kure, edhe ashtë i dhe Instagramit me ndova këte, fmitë e ri kanë qefë fotot, nuk e kisha vetëm për Jonën, e kisha dhe për fmitë tjerë që t'i afroj sa më shumë me Jonën. E kuptoj. Të ashtë i ne nuk dorojmë 100 vjetë, a kuptojnë ato, kur mësimi ne, ajo është barë, jo barë, po është dëdurim. Ata do të kujdesen për Jonën? Po, do kujdesen për Jonën. Ata do jenë bështetja Jonës? Kjo është qëllimi fillestak, shu kalimti. Pase me kalim dhe kohës, si që thave, Oltan, anglisht, unë nuk e ndija vetë, nuk bëja dot atë që doja, unë bëja se nuk e shpreja dot se s'disha anglisht. Edhe hapa TikTok për në dërgjeqim. Kaloj ajo faza, fillestare që ishte në Instagram, thjesht për në dërgjeqim. Po në dërgjeqim, jo më shumë për shëqërin, pa thëm drejten. Unë, qëllimi im, të mund të jem dhe ka bimë, po unë përthem që ka mendu atëhere. Ka mendu të ja përrajo prinderve të njëjtë si unë. Nuk është torp të kesh një vajzë me autism,
është detyrim që edhe një vajzë ose një dalë me autizëm duhet të jetojë si gjithë tjerët, brenda mundësive që ka çdo njeri. Të shëtisë, të shoh sa më shumë natyrë. Po, të shëtisë, shkoj në plazh, pish një kafe. E madje ti jam edhe shembull gjithë shqiptarëve. Ta shoh pak sekonda një video që ke bërë që na ka pëlqyer shumë. E shohim pak? O njerëz. Po si ka mundësi më? Jona është vajza ime, është me autizëm, në verbal, e shkallës 3 gada me rënd, edhe ka aftësinë mendore, ta kuptoj që plerat nuk hidhen në përbjeshk, nuk hidhen det, nuk hidhen në vërtok. Kurse neve, që na rrej menja që jemi normale, zjute, s'kena probleme, ne jemi këto që i hedhin, këto që në bledhjon. Kështu që njerës, thirrni trunit, ta rojmë këtë vejmin tonë. Nuk di që me thona, por nuk di, nuk mund vjen tuk nga vedja. Shqivësi është mush jona, nuk pranon as t'ja marë unë, se me ndonë që do t'i hedhë. I mba vetë, që kur i kam bledhë rrugës, në këtë bjeshkë, gjitha ne ku i ka gjithë, se kishim shëtitje, e di qonë dhe të kësë tani këtë verat. Shqivësi nuk e di, zotin nga drejtofë në gjithë. I rrë zotin gjithë. Ja, pra që Jona, edhe pse nuk komunikon, arrin të japi mesazhe shumë të forta. Fal, edhe mundësisë prikësh të TikTokut, të rrjeteve sociale, pra kësaj platforme që ti ja ke dhënë, pra si një dritare, dua të them. Së më pyesh, më gjykojnë shumë njerëzit. O njerëz, edhe nga ana hyjnore, nëse ka asu se di, edhe nga ana ligjore, unë dhe Mira jemi zëri i Jonës, marrim përgjegjësi për Jonën, vendosim për Jonën. Në fjalë, Jona nuk e bën dot vetë. E ndimon baba vetë. Më fërë, unë kam bërë këte që jona tjetë dikushin njëtë. Unë mendoj që gjithë njëri njëtë arrin diçka me përkrajën ose të familjes ose të dikujtë. A kuptonë, kështu që dhe për jona jemi bërë kraneve, që jona tjetë dikushin. Mos tjetë thjeshtë një fëmijë me autizëm, i mbyllur një cep shpia atje, vetëm thjeshtë ta ushqejmë dhe kaqë. Unë e mora iniciativën, ja kam dalë falë mështetjes njerëzve, nuk është se... Në fjallë, pa mos më shtetë që njerëzit nuk do kështë arritë këtu ku është, që sot gjithë njerëzit e dinë që është një Jona Zajmi, një fëmijë me autizëm, sigur minimalja e kam arritë kështë. Në shumë e ndjeshme dhe kujdesme për natyrën, për të mbajtur pastër natyrën. Ajo dhe në rrugë, kur ham patatina gjera, në fjallë, mi mbaron edhe mi e bundar, ose mamit vetë. Se këtu edhe koshat janë shumë rallë. I përqenë më shumë deti, mali, qëfar... Ujti i përqenë më shumë. Deti? Ujti. La, do të ri 24 orë në ujtë, po e lea të do të ri. E këptaj. Edhe notin e dim, po më pavërsi se unë i rigjithë më më pranë kam më rakë. Me sa këptoj, keni ndarë dhe tyret, në shpi është mami, është Ermira, dërsa babi është për ta shëtitur. Punë e nënës, për këto lojë fëmish, nuk e zëmëzëson do të asëri. As babi, asëri. Kurse ja shpije në i mos saktuar që janë më të fuqishme, vetëm babi më dhe një. Atëherë, qëllirim, leti dhe japim Ermirës mesajin e fundit për këdo që është duke në ndjekur. Kështu që Ermira, hapsira është për ty një thirje për këdo apo dhe një këshill për këdo që është duke në ndjekur në këto momente dhe të mbyllim dhe këta hapsir. Unë o them të gjitha familjave që të punojnë me këto fmi, të bëjnë mirë se të parë këto fmi janë të tim gazdo. Edhe ne kemi detyrë që të durim pranë të bëjnë më të mirë. Se këto fmi edhe në djenë se të papëm ne me këto. Dëmë të në shpër pa mundur që t'i gënjesh. Na e keni treguar edhe ju në rrjetet sociale edhe në TikTok, se sa shumë emocion edhe në djenë ka edhe Jona. Ju falenderojmë shumë që ju kishim në këtë bised. Ka i sinqerë edhe ka i bukur. Faleminderit. Edhe urime edhe për gjithë ndërgjegjësimin që bëni edhe mesazhet që përçoni. Faleminderit. Shumë faleminderit ju. Adhe nuk bëjgjë me planë. Kur janë kështu spontane, janë të shpirt, janë të pastra, pikrisht. E përshëndesim edhe Jonën, edhe pse u largua, duhet të mbyllim këtë pjesë për të kaluar në pjesën e fundit, ndalemi pak të disa terma që nuk para përdoren shpesh, por që ja vlen që t'i shpjegojmë, t'i analizojmë edhe t'i diskutojmë pak sa.